Do shkojmë në një lidhje direkte me gazetarin ton, Isa Myzyre, i cili ndodhet në bashkinë e Durrësit, aty pra ku po mbahet edhe votimet e këtyre zgjedhjeve të 6 marsit. Isa, të përshëndes, ka përfunduar apo jemi në kutijat e fundit në numërimin e votave për bashkinë e Durrësit? Arnold, të përshëndes, atëherë në bashkinë e Durrësit ka përfunduar gjithçka, pak minuta më përpara edhe KZZ-ja e fundit ka bërë publike rezultatin e zgjedhjeve të 6 marsit, ndërsa më lejo që të lexoj rezultatin përfundimtar të këtyre zgjedhjeve. Emiliana Sako, kandidate Partisë Socialiste, ka fituar binçëm këtë zgjedhje me 39.157 vota. Në vendin e dytë është renditur Ardian Muka, kandidati i Shtëpisë së Lirisë, me 20.831 vota, ndërsa në vendin e tretë është renditur Luan Hoti, kandidati Partisë Demokratike, me 7.937 vota. Në të gjithë bashkinë e Durrësit kanë votuar rreth 60.000 votues, ndërsa 1.591 flet votimi kanë qënë të pavlefshme. Pra, ky rezultat konfirmon edhe njëherë fitoren e Partisë Socialiste dhe kandidatës së tyre Emiliana Sako në këto zgjedhje. Ndërkohë, pak minuta më përpara, edhe vetë kandidatja Partisë Socialiste, zonja Emiliana Sako, ka reaguar duke falendëruar të gjithë qytetarët e Durrësit për besimin e dhënë dhe për të vazhduar punën për transformimin e qytetit, ka thënë zonja Sako, duke shtuar se kjo fitore është një përgjegjësi e madhe që më jep privilegjin të shërbej me përkushtim e pasion qytetit dhe të gjithë qytetarëve të Durrësit. Ndërkohë, Isa, duket pra se gara edhe në këtë bashki është zhvilluar mes opozitës, çka duket qartë pra? Një numër mjaft i lartë të votash për kandidatin e Shtëpisë Lirisë, a ka patur një koment nga përfaqësuesit e palës Shtëpisë Lirisë apo Partisë Demokratike për këtë rezultat, apo presim pas përfundimit të këtij numërimi? Po, në fakt, kandidati i Shtëpisë Lirisë, zoti Ardian Muka, është rreth 13.000 vota më shumë se sa kandidati i Partisë Demokratike, zoti Luan Hoti, ndërsa asnjëri nga të dy nuk ka komentuar ende rezultatin e zgjedhjeve. Ndërsa në Durrës, Partia Demokratike duhet theksuar se ka pësuar një humbje ndër më të mëdhatë në të gjithë 6 bashkitë ku ka kandiduar në të zgjedhje të pjesëshme vendore. Ndërkohë, dhe një pyetje, Isa, si është zhvilluar procesi i numërimit, ka pasur incidente apo gjithçka ka ecur e qetë? Në fakt, asnjëra palë nuk ka pasur pretendime për sa i përket procesit të numërimit. Kemi pasur disa vonesa në KZZ numër 24 ku ka pasur vetëm disa probleme teknike, nëse mund ta themi kështu, por asnjë palë deri në këtë moment nuk ka kontestuar rezultatin ose procesin e numërimit. Isa, të falenderoj për gjitha detajet e përcjellura nga Bashkia e Durrësit.